dhe partijat demokratike kanë qënë në gjëndje të vështirë, në gjëndje kritike, është rifutur në betej dhe sot kjo që po njëtë me Zotin Berisha nuk është individualisht me të, por është me kryetarin e partijës demokratike, sepse këtu e ka interesin Edi Rama të godas Sali Berishën dhe partijën demokratike dhe t'i japë akses Lulzim Bravës. Këj fundit ka heshtur deri tani, si është shpjegoni? E lyen në kuvënd dhe jashtë kuvëndit, edhe që e lëtë fitoj zgjedhje. Zoti Basha deri tani ka heshtur, si është shpjegoni heshtjen e ti? Përse ka ndodhur? Zoti Basha, bën mirë ti i ki fare, jo vetëm të heshti. Foli edhe Zoti Basha për këtë çështje, që ditë në parë, sa po dëgjoj. Zoti Spa... Zoti Basha, qoj gjyqet e vetat, cilat i ka endet pa mbyllura. Pasi edhe kur i mbylli me procedurë. Zoti Spaho, sa e vështirë do tjetë tani për ju në kuptimin e aksionit tuaj opozitar, kur ndërko lideri juaj, si që e konsideroni ju, Zoti Berisha, nga ana tjetër për balet me akuzën korupcion pasiv për post non gratës që i ishte vendosur më herët nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Sa e vështirë do tjetë puna për ju këte e tutje? Betejë e opozitës në Shqipëri është gjithmonë e vështirë. Asnjëherë mos keni iluzion që do të jetë një opozitë si ato që shohim perëndim, me apo ato kushte, me apo ato sjellje politike nga ana e moderatës. Po sa e vështirë do të jetë fitoni besimin e demokratëve të bazës mbi të gjitha, apo të shtonin mbështetje në radhën e deputetëve demokratë. Këtë kuptim e kam. Demokratët nuk e kemi humbur, përkundrazi, demokratët për herën më tepër po kuptojnë që është koha për betejë, por këtë po e kuptojnë edhe qytetarët e thjeshtë. Po kuptojnë që vendi po rrëshqet në diktaturë. Dhe për ta shpëtuar vendin nga diktatura do duhet që të reagohet. Dhe kjo është detyrë jo vetëm e Partisë Demokratike, jo vetëm e opozitës, por është në tërësi e qytetarëve nëse kanë sens demokratik. Është në tërësi e medias nëse ka sens demokratik. Është në tërësi e shoqërisë civile, në tërësi e intelektualëve, nëse atyre ju ekziston qoftë edhe një fije sensi demokratik dhe përgjegjësie ndaj fatave të vendit. Është folur për rinisjen e protestave të vrullshme në rrugë. Ka një datë, është diskutuar me syrë se kur do të rinisin ato? Do të mblidhen strukturat, do të diskutojnë dhe do vendosin për të. Sot ushqyll kombëtar për shumë do të diskutohet kjo? Sot ushqyll kombëtar për këtë çështje do të mblidhet dhe do të diskutojnë. Për zhvillimet politike në vend. Po të hënë në parlament, çfarë agjende keni vendosur të keni? Do të vazhdoj po ajo agjendë, po ajo qëndrim, sikurse edhe të njëjtën e kaluar. Me bllokim seanca, derisa ju plotësohet kërkesa për ngritjen e komisioneve hetimore, kështu? Është më e pakta që mund të bëjmë për të bllokuar punimet e këtij parlamenti të papërgjegjshëm dhe qesharak. Po mund të vijoj prapë me përjashtim deputetësh, siç ndodhi herën e kaluar. Nuk na trëmbin, kemi vite që na përjashtojnë. Dhe prapë. Dakord. Zoti Spa, faleminderit për këtë bashkëbisedim. Deputetësh gjen vetëm regjimin e Edi Ramës. Po të gjesh në një parlament tjetër në Evropë ku përjashtojnë deputet për qëndrime politike, sepse këto janë qëndrime politike tonat, ka që s'kemi mundësi tjetër se si të protestojmë, pasi nuk dëgjohemi, dhe Edi Rama me veglat e vetë atje në parlament në përjashtonë. Gjeni një rast tjetër ku përjashtojnë deputet. Aqë më tepër 23 deputet për jërë. Dhe më thoni pasta që nuk është diktaturë. Ja kuptoj. Faleminderit Zoti Spau për këtë bashkëbisedim që realizuan.